Viti 2021, por kjo është kundërshtuar nga avokatët e të pandehurve, sipas tyre gjykimi nuk duhet të nisë para qershorit të vitit 2022. Gjithçka ka ndodhur në lidhje me këtë seancë, për pretendimet që ka pasur prokuroria, por dhe gjithçka tjetër të shprehur aty, ne do t'lidhemi në këtë moment me redaksin tonë të informacionit, sepse e kanë ndjekur, siç e thash, kolegja Suada Mehmetaj. Suada, të përshëndes, ndalemi pak në gjithë zhvillimin e ditës së sotme sa i takon kësaj seance gjyqësore. Po, përshëndetje, Megi, ka përfunduar edhe kjo seancë e dytë gjyqësore në cilën merrnin pjesë të akuzuarit, le të themi ish anëtarët e UÇK-s dhe figurat më kryesore të politikës në Kosovë, ndaj Thaçit, Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit. Të akuzuarit nuk ishin të pranishëm në sallën e gjyqit, por kanë marrë pjesë me anë të një video konference, kanë ndjekur, le të themi, online të gjithë situatën ose gjithë gjyqin. Gjithashtu, pjesë e kësaj gjyqi kanë qenë edhe avokatët, të cilët edhe ata e kanë ndjekur, le të themi, seancën online. Në fjalën e prokurorës për në akt akuzën, le të themi, të ngritur ndaj tyre, janë përmendur se ka më shumë se 1500 prova të cilat i akuzojnë këta ish elementet kryesor, le të themi, të UÇK-s për përfshirje në krime, dhe gjithashtu janë 1842 zëra sipas prokurorës të cilat dëshmojnë përfshirjen e tyre në këto krime dhe gjithsej 153 dëshmitar. Në fjalën e saj, prokuroria Lawson ka theksuar që për disa nga personat të cilat do t'jepen deklarat, do të kërkohet edhe mbrojtje. Gjithashtu, Megi, është kërkuar që nga prokuroria që çështja ose gjykimi për çështjen të filloj pranverë në vitit 2021, një kërkesë e tillë është hedhur me një herë poshtë, është kundërshtuar fuqishëm nga trupat mbrojtëse, në veçanti nga avokati i ish presidentit Thaçi, David Hooper, dhe avokati i Kadri Veselit, Ben Emerson, të dy kanë kërkuar që minimalisht duhet të jepet palëve mbrojtëse, duhet të jepen 18 muaj, ko që të sigurohet, le të themi, mbrojtja e nevojshme, hetimi për gjitha akuzat e ngritura ndaj tyre dhe për më tepër për, le të themi, mbledhje e provave të nevojshme për të siguruar mbrojtjen e tyre. Ndërkohë, çfarë ka kërkuar tjetër avokati i zotit Thaçi? Sigurisht që pretendimet janë se ai është i papajshëm. Pretendimi tjetër dhe kërkesa tjetër cila ka qenë? Ka qenë kërkesa që të ndahen çështjet nga njëri tjetri, të mos konsiderohet, le të themi, të hiqet më përdorimi i atij tokfjalshit si le të themi organizatë ose si grup kriminal, dhe kanë kërkuar që të gjitha çështjet të trajtohen veçantë nga njëri tjetri. Pra që të mos ketë një paraqitje, një akuzë të përbashkët, por të kemi paraqitjen e një akuze të veçantë për secilin prej tyre dhe çështjet të trajtohen në veçantë nga njëra tjetra. Ndërkohë që ka pasur edhe një kërkesë nga avokati i zotit Veseli dhe avokati i zotit Thaçi për lirimin ose për gjykimin e tyre në liri, një kërkesë e cila është premtuar, le të themi, nga gjykatë sigilo, i cili trajton se ose ka theksuar se një gjë e tillë mund të kërkohet pas 2 javësh, mund të jepet një vendim nëse do të pranohet një kërkesë e tillë apo jo, por që nuk do të deklarohet ose nuk do të jap një vendim në lidhje me këtë çështje në gjatë kësaj seance. Kemi parë edhe reagimin e avokates zotit Krasniqi, i cili ka qenë ndërkohë qendrimi i saj. Në fakt, më shumë gjatë gjithë kësaj konference ose gjatë gjithë kësaj seance ka qenë më tepër të dy avokatët e le të themi të Veselit dhe Thaçi që kanë folur më shumë dhe kanë parashtruar kërkesat e tyre, ndërsa pjesa tjetër e avokatëve kanë mbështetur më shumë çdo gjë të propozuar nga dy avokatët parafolës, por ajo çfarë kanë insistuar të gjithë avokatët një zëri, përveç fakti që çështja gjyqësore të filloi në pranverën në verën e vitit 2022, ka qenë edhe që redaktimi i këtyre, le të themi, akt akuzave të përfundohet dhe të shfaqet ose t'ju dorëzohet një model sa më i paredaktuar, me sa më pak redaktime, në mënyrë që mbrojtja të sigurojë mbrojtjen e duhur dhe të njihet, le të themi, në detaje përfundimtare në lidhje me akuzën që janë paraqitur klientëve të tyre. Vlen, një gjë që vlen të theksohet, Megi, është se prokuroria ka afat deri në 30 ditë
për t'ju paraqitur mbrojtjes të gjitha provat shtesë, të gjitha provat që ajo posedon për akt akuzat e ngritura ndaj tyre dhe prokuroria Losën ka theksuar se avokatët do të njenë edhe me një grup, le të themi, provash, prova të cilat mund të tregojnë deri diku shfaqësimin e këtyre e të akuzuarve për akuzat e ngritura. Bëhet fjalë për 10.000 prova, siç e theksoi edhe ajo në fjalën e saj, kështu që le të themi ngelet për të parë se sa mund të zgjasë ky proces derisa të bëhen, le të themi, derisa t'ju dorëzohen totalisht të gjitha të dhënat në lidhje me akt akuzat e ngritura ndaj tyre. Ndërkohë, pra, Suada, a ka një vendim për seancën e radhës ndaj katër ish drejtuesve të UÇK-s dhe kur pritet të zhvillohet ajo? Jo, në fakt me këtë duhet ngjelet të presim akoma për një konfirmim për mënyrën se si do të ndodhen. Gjithçka varet në momentin që prokuroria do t'i dorëzoj të gjitha akt akuzat ose të gjitha dhënat avokatëve mbrojtës për të parë se cili do t'jetë hapi i radhës. Suada, shumë faleminderit për gjithë informacionin dhe raportimin që na dhe nga redaksia jonë informacionit, ishi me kolegen Suada Mehmeta.